Tani për tani Emmanuel Macron duke të jetë më pranë fitores, por shumë pranë me vetëm disa pikë diferens, renditet Marine Le Pen e partisë ekstremit të djathë National Rally. Një tjetër fitues i raundit partë të zjedheve presidenciali që mbajtën të djelen ishte përqindja tyre që abstenuan. Më shumë se një e katër taj francesve me të drejt vote nuk votuan. Një pjesë ishën të pavendosur deri në minutën e fundit. Me shënë si për nko, shënë për një papje, me shënë si për. Ka marrë të gjitha fletat e votimit, por ende nuk e di për këtë votoj sepse ka shumë gënjeshtra. Kur të shkoj në qendrën e votimit do të vendos nëse do të votoj për presidentin apo të tjerët. I voted uh... Votova për presidentin aktual, zotin Macron. Arsyeja është rezultati i pesë viteve të fundit. Nuk është dashaj që keq sipas meje. Së dyti, dhe kjo është më e rëndësishme, sfiduesja. Ajo për mua është e rrezikshme për Francën. Uh, so po shumë francezë nuk mendojnë të njëjtën gjë. Ata duke se anojnë nga zonja lëpene, cila bëri fushat në garën e sajt të tretë presidenciale duke u përqëndruar të këshetsime ditore të votuesve, si kostoja jetesës se më pak të këpropozimet e sajt të debatueshme, si ndalimi i grave muslimane që të mbajnë shaminë e publik, apo të kënjë roli reduktuar i Francës në NATO dhe i bashkimin e Europianë. Gana tjetë, rivali i sajt dja të rikë zëmohë me pikpamje më ekstreme i ka bërë atë të duket një kandidate më e pranueshme. Pas humbjes të dielën, zoti Zemoh u kërkoi mbështetësve të tij që të votojnë zonjën Le Pen në raundin e dytë. Ndërkohë në fund presidenti Macron po merr pjesë në fushat, diçka që ai nuk e bëri në raundin e parë. Ekspertët thonë se kjo i kushtoi atij vota. Macron needs to be there. Macron duhet të jetë aty. Ai ka shumë nevojë për fushat. Duhet të jetë kudo, të bisedojë me të gjithë të trajtojë të gjitha çështjet ndaj të cilave ai duket se ka krijuar një distancë, pikërisht problemet e jetës përditshme pagat, koston e energjisë elektrike, qirat, të gjitha këto. A i duhet jeti pranishëm. Ashtu si që bënë në zjedet e fundit presidenciale, disa kandidat që humbën në raundin e parë, po bëjnë thirje francesve që të zjedin Zotin Macron, duke kryuar një blok kundër të djastës ekstreme. Por, jo të gjithë. Një prej kandidatëve të fortë u dhe si smajtës ekstreme Jean-Luc Mélenchon, i cili doli i treti me një rezultat solid në raundin e parë, u bërë i thirje më të ti që të mos votonin për zonjën Le Pen, por nuk u kërkoj atyre të votonin për zotin Macron. Për... As që më shkon mëndja se djatha ekstreme mund të fitojnë në Fransë, po nëse do të ndodhë kështu, kjo më shqetëson, do të shgënjesha me Fransën. Uh, Zonja Huet thot se mund të votoj për zotin Macron në balotaj, por është e paqartë se sa sjedhës të tjerë të cilat mund të jenë të shgënjur nga presidenti apo tereni të politik në përgjithsi, do të, të bëjnë të njëtë njëtë një dhe kjo thon ekspertët mund të përfundoj të jetë një lajmi mirë për zonjen Marin Lepen.